Një ngjarje mjaft e rëndë ka ndodhur në agim të ditës sotme në një prej lagjeve të qytetit të Elbasanit, pikërisht në lagjen Shënkoll të këtij qyteti, rreth orës 4:10 mëngjesit. Një shtetas i moshës rreth 24 vjeç, duke tentuar të vendosë një lëndë eksplozive në një automjet tip Volkswagen në pronësi të shtetasit Renato Çepa, është dëmtuar si pasojë e shpërthimit të lëndës eksplozive dhe ka mbetur i dëmtuar në gjendje të rëndë. Pas transportit për ndihmë mjekësore në Spitalin Rajonal të Elbasanit, 24 vjeçari ka ndërruar jetë si pasojë pra e plakëve të shumta që ka marrë nga shpërthimi aksidental i lëndës eksplozive që po tentonte ta vendoste në një automjet tip Volkswagen të parkuar pra në një nga rrugicat e lagjes Shënkoll në qytetin Elbasanit, pikërisht në afërsi të qendrës rajonale të formimit profesional në këtë qytet. Ende nuk është identifikuar se kush është 24 vjeçari i cili mbeti i vdekur si pasojë e shpërthimit të lëndës shpërthyese. Ndërkaq është ngritur një grup i posaçëm hetimor me specialist për hetimin e krimeve të rënda në të drejtorisë vendore të policisë së Elbasanit dhe të departamentit të policisë kriminale në ndërtimin e prokurorisë Elbasanit për të zbardhur rrethanat e kësaj ngjarje. Pra automjeti të cilit po tentonte të vendoste lëndën eksplozive, sipas burimeve zyrtare, rezulton të jetë në pronësi të shtetasit Renato Çepa, 40 vjeç, banues në Elbasan. Okay. Ndërkaq burimet të tjera bëjnë me dije se dyshimet paraprake janë se viktima mund të jetë pjesë e një grupi kriminal dhe po jetohet për të zbardhur edhe konfliktet e dyshuara të shënjestrës të këtij akti kriminal ku mbeti i vdekur 24 vjeçari i cili po tentonte të vendoste lëndën eksplozive në një automjet. Faleminderit Fatmir për informacionet. Faleminderit për jush. Hyjmë me fleshin informativ. Autoritetet në Abu Dhabi kanë konfirmuar